Mirëmëngjesit të ndëruar shikues, jeni me edicionin lajmeve të orës 8 në RTK. Ish-kryetari i kuvendit Kadri Veseli, i cili po mbahej në paraburgim në Hagë, është kthyer në Kosovë në një vizitë paparlamentuar. I përcjell nga njësitet policore të Uleksit, Veseli ka vizituar babain e tij në spitalin e Mitrovicës, i cili është në gjendje jo të mirë shëndetësore. Nga informacionet jo zyrtare, mësohet se Veseli do të qëndrojë në Kosovë për 3 ditë. Këtë vizit e ka konfirmuar për RTK-n edhe zëvendësja e dhomave të specializuara Angela Grip. Ajo ka thënë se Kadri Veseli i është mundësuar vizita për shkak të arsyeve bindëse humanitare nga gjyqtari i procedurës paraprake. Sekretari i organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, Faton Klinaku, duke komentuar raportimet se presidenti kroat ka ofruar garancë për mbrojtjen e lirisë të ish-krerëve të UÇK-s që po mbahen në Hagë, ka thënë se këtë veprim do të duhej ta bënte fillimi shteti i Kosovës. Klinaku ka folur edhe për mundësinë e protestave nga OVL e UÇK-s në rast se institucionet e vendit nuk angazhohen në këtë drejtim. Nuk kemi planifikuar asgjë dhe për këtë punë vendosin organet drejtuese. Është absurde që shtetet e huaja të garantojnë për ish-krerët e UÇK-s e jo shteti ynë, ka thënë Klinaku. Gjeditës ish generali UÇK-s Hisem Berisha ka deklaruar se për post Kroacis garancë për ish-krerët e UÇK-s që po mbahen në Hagë kanë ofruar edhe Austria dhe Slovenia. Hysni Gucati dhe Nasim Haradinaj vazhdojnë tjenë në paraburgim për publikimin e dokumenteve të specialës. Në seancën e fundit, Pala Mbrojtse akuzoi prokurorin se u kanë ngritur kurth klientëve të tyre duke kërkuar hetime se si rrodhën dokumentet sekrete të gjykatës. Sipas mbrojtjes, rrjedhja e atyre dokumenteve është skandal i madh për një gjykatë si specialja. Janë bërë gati 8 muaj që nga arrestimi i Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt. Edhe pas gjithë kësaj kohe, vazhdon të mbetet mister mënyra se si rrodhën nga specialja dokumentet sekrete, e të cilat i publikuan udhëhecit e organizatës së veteranëve të luftës. Kjo çështje u shtrua edhe në seancën e fundit nga avokatët e Gucatit e Haradinajt, të cilët akuzuan prokurorin se u kanë ngritur kurth klientëve të tyre. Tobi Kadman e Jonathan Rhys kërkuan nga gjykata të autorizoj hetime edhe për mënyrën se si kanë dalur në publik ato dokumente. Por deri më tani një gjë e tillë ende nuk është trajtuar as nga prokuroria specializuar e as nga gjykata në Hagë. Avokati OVL të UÇK-s, Tom Gashi, shprehet se specialja duhet të ja përgjegjësi për rrjedhjen e këtyre dokumenteve, të cilat sipas tij dëshmojnë bashkëpunimin e gjykatës me Serbinë. Që gjykata ta obligoj prokurorinë që prokuroria speciale të deklarohet këto dokumente, a janë prokurori speciale, a janë gjykatës speciale, apo nuk janë. Nëse nuk janë, ta po bëhen paraburgim pa kurfar arsye ligjore. Nëse janë, ata duhet ta hetojnë se si ju rrodhën këto dokumente, kur kjo gjykatë duhet të jetë hermetikisht e mbyllur për opinionin e jashtëm. Hetim për rrjedhjen e dokumenteve po kërkojnë edhe avokatët e licencuar nga specialja. Nëse dokumentacioni nuk do të ishte e asaj gjykate, atëherë ai do të ishte një dokumentacion i pavlerë dhe këta nuk do të ishin akuzuar për publikim të dokumentacionit sekret. Në këtë rast hetimi është parcial dhe mund të them edhe kundërleqëm për shkak se spari duhet të dihet nga cila zyre ka dalë, cili zyrtar ka qenë përgjegjës, pastaj cili zyrtar i ka transportuar dhe i ka pru deri në Kosovë dhe cili i ka dorëzuar në shoqatat e invalidëve të luftës së UÇK-s. Për skandalin me dosje, prokuroria e specializuar deri më tani nuk ka dhënë asnjë informacion, pavarësisht interesimit të vazhdueshëm. Ditëve të fundit janë raportuar shifra më të ulta të rasteve ditore me COVID-19. Megjithatë, vendi numëron saksisht 8307 raste aktive me këtë sëmundje. Vetëm në raportin e fundit të IKSHP-s rezultua 160 raste pozitive. Numri total i rasteve pozitive është 105535 raste nga 539710 persona të dyshim me virusin SARS-CoV-2 dhe 2183 raste të vdekjes. Numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 95045 raste. Të ndëruar shikues, këtu po e përmbyllim këtë edicion lajmesh. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në edicionin e orës 9.